Të presim se çfarë do të ndodhë në zgjedhje, por sigurisht puna e mirë, siç thatë më herët, edhe shpërblehet. Por tash po kthena pak edhe një herë tek ju. Treguat që jeni shumë bashkëpunues kur është puna me marrë vendime, shumë këshillues me njëri tjetrin. Unë thash fillim që konsideroheni një prej çifteve më simpatike. Po a përloheni ju ndonjëherë? Faleminderit për komplimentin, natyrisht se po. Është pjesë e jetës, po besoj se secilit çift edhe na i kemi ramjet e ngritjet edhe i kemi ato polemikat për shkak se të dytë jemi kush është më i tensionuar? Insistues. A tash, të dytë jemi insistues në mendimet e veta, po që gjafa lëshon për. Pak, po, gjafa lëshon për. E kuptova kush është edhe problemi. Ky lëshon për pak ma let, unë që mendimet e mia, kur ti kam të formësume, nuk heki dorë. Edhe nëse masa ndaj e konsideroj se është gabim, kom thonë në qatë moment që ashtu komendu e kom vlerësu edhe nuk heki dorë. Kështë që gjafa është taj që hek dorë, lëshën rrugë. Besoj jemi si gjdo qef tjetër. Du të në bo kompromisë është pjesë e jetës. Si gjdo qef tjetër në Kosovë që naturisht i ka edhe gëzimet i ka edhe stresisht. Unë nuk pajtona kur thoi si gjdo qift tjetër, sepse unë një shumë qift edhe asë njëni nuk është si tjetëri. Dikush ka shumë probleme. Në mënyrën e vetë. Dikush është shumë i lumtur, dikujna i shkojnë punë pak ma vaj. Baba jam djesë pasë, kur në shpjegën të një gjatë është të shqife, kur e kanë marru me laqet njërin, e kanë marru deri këtu, edhe zoti ka pyta, keni marrë dhejnë krejt kodrat, tha po, a keni marrë në kodrë të lasheve, tha jo, tha shka merë dhe edhe në kodrë të lasheve, dhe që të njëri, nuk ka njëri pa të lashe. Absolutisht, se cili ka të vita. Nuk ka njëri që nuk ka, dhe më thanë edhe ato, si më thanë, momentet kur janë edhe diskutimet, edhe kur janë edhe mos pajtimet, por që në familjen e përbën, familjen e përbën dashuria, e përbën mshira, e përbën mirëkuptimi, edhe sakrifica për njëri tjetër. Kështu që gjitha këto mishrohen edhe në familjen tonë edhe falë Zotit, tash që kemi arritur deri këtu ku kemi mrije dhe jam shumë i kënaqur, në përvetë jam i kënaqur tash. Me kumë sohësh me edhe diskutimet me i përmbledh ma letë, me kompromisin e shë si mënyra e vetë me përme për me kalun një hap matutje dhe po besej që adin ato fazat fillestaret se cili qift jenë pak ma normalisht jenë ma tensionuse se cili është ma stoik në qëndrimet e vjeta, po në ndërku jeta është asisoj që kompromiset jenë ma tjeta. Por aso është ndihmu se brenda shtëpis, se tash kur munduhet me i regulu pun të një qytete, besoj që dhe shpedut mu angazhu ka pak. E po, qysh është një fjallë ur që thonë një shtre. Vetë shpinëve të ndreqë. Shpinëve të ndreqë. Po jo, kjo nuk është që ka qenë ma heret, kjo është kote fundit përshka këtë tensionit edhe përshka këtë që une përthuj se që 2 vite jam në pushim përshka këtë pandemis me vendim të qeverisë Kosovës një prind ka qenë i liru nga puna përshka këtë obligimeve të gjafes une kom qenë a i prindi që është dashtë në kujdes për fmi edhe kështu që automatikisht më kanë kalu përgjegjësit e familjes normalisht pak ma shumë, e kemi liru gjafin, vajzat ta shenë rritë pak ma shumë, janë edhe ato ndihmu se mas pari për vete, e tu i ndihmu vetës, ndihmojnë edhe mu, edhe jemi adaptu, mirë. Gjafa për ato se cili e ka